thot selam aleikum hoxhë ndëruar. Desha t'ju pyes, a është haram për mua si juriste të punoj në profesionin tim duke ditur që ligjet e kësaj kohe shumica bie ndesh me ligjet e Allahut. Si duhet vepruar në këtë rast? Nuk pyes vetëm në rak personal, se unë ndoshta s'do punoj kurrë, pas nuk jam fare dakord me shumë ligjet e kësaj kohe, por dua të di çfarë duhet bër nga ne. Në këtë rrim pasi unë e di që Allahu do na marrë llogari për detyrin që na ka dhënë, që si e kemi shfryzuar. Është shumë e rëndësishme të di prigjen, ju falenderoj. Shumë për mundin e kontributin që japim, sidoqoftë Allah e shpërblet mirë. Kjo çështje është trajtuar disa herë dhe është normal që të ketë çdo besimtar një lloj kujdesi apo rezervë në këtë aspekt duke pas parasysh ndjeshmërinë e temës. Mirë po, ka nganjëherë edhe trajtime mendoj të tepruara në këtë aspekt, saqë gjithçka që ka të bëjë me këtë profesion konzruat sikur se bie ndesh me fenë Allahut. Nuk është kështu. Andaj konzroj se të punosh te na si jurist apo me profesorin e juridikut që e ke kryer si fakultet, domthonë ka mundësi të shumta, ka profile të shumta, ka fusha të shumta ku mund të punohet. Dhe nuk bie ndesh me fenë Allahut e barekotala. Prandaj them në parim në esencë, domthonë lejohet që në kuadrin e këtij profesioni të punohet, mirë po paraprakisht të konsultohesh me te apo kur do qoftë, domthonë për detajet e profilit pastaj me ndonjëherë caktuar për të ditë se në çfarë fushash domthonë mund të punohet. Se mund të punohet në shumë fusha, s'ka problem apo. Çdo profesion që kontribon dhe i bën mirë njerëzve, ju ndihmon njerëzve, kontroloj se është i dobishëm dhe është i mirë apo. Prandaj në kuadrin e kësaj mund të themi që nuk është situata kaq kritike sikur që parashtrohet nganjëherë në përpyetje se bie ndesh, Allahu nuk e don, Allahu na merr në pyetje, prandaj që nuk duhet më ngarkuar me kaq ndjeshmëri për shkak se ka hapësirë mjaftueshme me operu me këtë profesion mrena saj që është e lejuar. Allahu e din më së miri.